Shëgëzëruar, mirë se erdhët në përbolje. Unë jam Muhammed Hajrullahu. Cila është opozita sot në Kosovë? Cila është opozita e cila thot se ky pushtet ka skandale të shumta? Si e vlerëson Partia Demokratike le themi gati 3 vjet të qeverisë Albin Kurti, qeveria Kurti 2 në pushtet? Cilat janë si pas Partisë Demokratike aferat më të mëdha dhe skandale të kësaj qeverie? A mund të ketë shtatori një bashkim të blokut opozitar sa i përket temave që kanë të bëjmë me interesin nacional dhe me zgjedhje tjera të reja të mëshme nacionale? Për të diskutuar për këto tema, unë jam së bashku me zonjën Ganimete Musliu, deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, njëherët kryetare e Komisionit për mbikëqyrjen e AKI-së. Mirë se po takohemi. Natyrisht, po vjen mirë që po e shohim në këtë relacion të deputetës, kur përfundoj sezona, le themi, kësë në zona e nxet, jo veç nga vapa, por e nxet realisht edhe për ka grushtat në kuvendin e Kosovës. Një seancë e cila do të mbetet, le themi, në kujtesën, me gjitha të ju e një gjatë 5-6 mandate në kuvend, nuk e moni men, asun se moj men, mati e për cili politiku në Kosovë dhe temat që si grushta, që ka ndodhe? Edhe njëherë falendej shumë për ftesën edhe mundësin që të bashkëbisedojmë, e thatë edhe ju jemi në sezonën e verës, kur parlamenti është në pushim, dhe mbështat pak deputet janë të qasëshëm, por me gjithatë unë konsideroj që ne duhet të jemi të vedishëm që gjendja cila mbretëron në Kosovë, me pa tjetër ne duhet të jemi të qasëshëm dhe të gatshëm që të bashkëbisedojmë, të përballemi dhe të jemi të hapur e transparent dhe qytetarëve të Republikës Kosovës. Është e vërtet që nuk mbahet mend në historinë e parlamentit Kosovës, por mund të thënë që ndoshta edhe në parlamentet demokratike nuk mbahet mend kur qeveria grushton deputetët. Dhe më thonë, dhe ne në seancën të cilën ju e përmendët, dhe më thonë, e kemi një precedent shumë të rrezikshëm, ku zëvendës kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Besnik Bislimi, grushton deputetet në mënyrën më makabre të mundshme, vetë nëse e merren në xhirimet e ngadalësuara, edhe shihni fytyrën e tij mlefin cilën e shfaq nga goditja që i bën me shishe, me ujë, mërgim lushtakut, aja të regonë sakt edhe kjarë se deri në qëfar niveli ka arritur aroganca dhe dhuna e qeverisë Republikës Kosovës para kamerave, ndaj deputetve, lere më se që ka ndodhë pas kamerave dhe aty ku nuk shihen. Nuk ka diskutim, pamje e të regojnë realisht. Ndërsa dhunë në parlament ka pas edhe shumë aherët. E thashtë edhe njerë, kur tu nuk një historia, nuk një që një... Dhunë fizike. Po, ja, se ka dhunë me gaz e me të tjera. Më falës, e qka është dhuna fizikë? Jo, murej buksa, unë e vishë murej buksa, po thamë. Murej buksa, ja, ka pas shtymje. So, të zotë i Gjavit Aliku me Arbengoshin, ka pas shtymje të vogla, jo grushta, gane, e deni dhe jo. Unë e jam deputete në mandatin e 5, dhe një gjithdo levizje, e mirat mirës është që më kam memorje institucionale në rëndë parë, dhe kam memorje të ngjarjeve. Kemi pas grushta, nëse ju kujtohet shumë mirë, kur... Jashtë. Në të përfundoj. Po veç po du me ditë cilin rrasë, s'pe kuptë, e lonë e shumë matë. Më s'ku marrë me të bindë. Me ku marrë me nda eksperiencën të temë dhe që ka kom pa. Ashtë edhe njerë, nuk mbahet men, historitë të kuvendit dhe të shteteve demokratike, kur qeveria grushton deputetet, organin më të lartë, ligjvenës, demokratit. Kemi pasë raste kër janë shty, e janë grështu, e janë godit në mënyrat të ndryshme deputet me zveti. Për shambë e ki një nga raste kër janë grështu Recep Selimi dhe Bekim Haxhiu. Edhe Florin Krasniqi. Po, ka qenë një rast medial, ka qenë një rast i hapur. Ja, shta ndërtesës, në obor, dhe në obor ka vazhdu. Jo, në dëgjohë, zotri. Nuk ka qenë një ashta ndërtesë, ka qenë në ndërtesë të kuvendit. Në hall të kuvendit në dalje, jo në seans, po ka qenë në hall të kuvendit, dhe nuk ka qenë jashtë kuvendit. Më thonë, nuk është që nuk kemi pa raste dhune. Nëse ti më thu që sulmi me gazit cjas nuk është sun fizik, qka është aj? Aj është sun për jetë, gazit lëtë cjas në hapsirat e mbyllura, është vrasës. Merë studione, pytë nëse cilin ekspert e helmeve kimike, kam i afspjegu që gazi lëtsjes në hapsirat të mbyllura është vrasës.
ne jemi me fat që nuk jemi viktima nga dhuna e shkaktuar me gazet sjellës në Kuvendin e Republikës Kosovë. Fatmirësisht, sepse i kemi pas disa deputet me probleme të rënda shëndetësore. Mm. Kemi pas Flora Brovinën me bypass, e kemi pas kishte përfunduar edhe në spital dorën e zamarrë. E kemi pas Ramiz Kelmendi nëse s'u gabohet, e kemi pas të djerin tashmë deputetin Kika me probleme aspirative. Dhe Hatim Bajakun nëse s'gaboj. E mos tutje, bili hatë të rëmkodhe, kështë dhe mund kemi pas deputet me probleme serioze shëndetësore të cilit kam pas pasuja pas vendosjes e gazet. Dhe unë pajton plotësisht që nuk ka ndodhë në histori të Kuvendit Republikës Kosovës që ministra me ardhë me i godit deputetet të Kuvendit Republikës Kosovës. Zonja Muslimir, ju ndëgjoha me shumë vëmendje, por pushteti, ministrat, po thonë që kretë kjo ndodhi në një regji, organizim në të cilën edhe ju i një kanë e përfaqëshirë. Unë e vlerësoj shumë aspektin demokratik të protestës, vendosja fotografisë, mënyrë demokratike, gjithçka në rregull. Natyrisht jam kundërshishës të cilën e ka zoti Besnik Bislimi Zëvendës, kryeministri i Republikës së Kosovës, dhe duhet ta themi hoptas, domethënë hedhja e shishës në drejtim të deputetëve. Jo, nuk është hedhja e shishës, është goditje në fytyrë. Goditje, të lutem, merre edhe shikoni. Po, është goditje në fytyrë. Po, një fotografi të cilën e ka publikuar Ekuran Murati, shihen disa jo të gjithë, disa grupi deputetëve të PDK-s duke qëndruar në kom, gatshëm. Po. Për naj aksion. A ka pas regji? Qështu që shpo dhe të pushtete? Unë nuk marrë këtu t'i komentoj deklaratat e pushtete. Po mirë, për mi përgjigj atyre? Në asë në formë, në asë në në fanë. Unë nuk i përgjigj në pushtete. Që mu përgjigj mo? Unë i përgjigj në qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ju e kini pa. Me fillim të seancës, ne kemi vendos një fletë e cila shkruan të Zdravo pas aferës Zdravo tashmë të njohur për qytetarët. I kemi vendos dy pankarta. Kemi vendos njërën në folturën e kuvendit, njërën para kryeministrit të Republikës Kosovë ose ulësës së kryeministrit. Dhe gjithçka ka qenë heshtje. Nuk ka pas asnjë reagim, nuk ka pas asnjë lëvizje nga. Pra nuk ka pas organizim. A përfundoj pyetje. Po nuk ka pas organizim, po bëjmë pak më interesant intervistën. Unë do më bëj interesant, po do më kon transparente me qytetarët dhe drejt për drejt, dhe jo me bozhurë me mos më kuptua as ti edhe as qytetarët. Dhe e kemi vendos pankartën Zdravo, që ka qenë e dukshme para medjave, sepse ne nuk punojmë shef, ne jemi shumë të hapur, shumë transparent. Nuk ka leviz asë një antar i kabinetit qeverisës dhe nuk ka leviz asë një deputet i sistemit ose i pushtetit nga vendi. Në momentin kur unë e kam vendos fotografin e Albin Kurtit, e cila fotografi e përshkruan më së mirë Albin Kurtin dhe gënjeshtrat e mashtrimet e ti, atëherë për të tregu besnikërin ndaj liderit dhe për të tregu se saj paprekshëm është Albin Kurti, qohet zëvendës kryeministri, i cili lunë rolin e bodyguardit dhe del edhe e shkyn fotografin. Të thëmë të drejtën dhe t'jem shumë sinqertë edhe me juve, edhe me qytetarët e Republikës Kosovës. Nuk e prite. Jo që nuk e prita, se më prejtyn e prez gjithë shka. Po unë isha njës drejt foltores me vendus fotografin tjetër, sepse unë kisha rezervë. Dhe kure kam pa mërgimin të foltoria, duke i sëpërkat me ujë, unë për mu ka qenë komplet e papritne dhe kjo të regonë se ka qenë edhe pa organizume. Nëse i merë një shiqoni pamjet, ju më shedi mu me letra ndorë të shku me vendus fotografin tjetër. Gjë që mu nuk më dhana fat me vendos fotografin tjetër, pastaj, sepse sulmi i Besnik Bislimi në këtë rast, sulm kriminal, sepse tendenca për ta goditur në fytyrë deputetin me atë mlef e me atë fuqi, nuk përshkruhet dot me fjalë, atëherë e ka nxit edhe interaksionin ose reagimin e deputetëve të partisë tonë. Pse tham këtë? Sepse atë ditë, mu mban shumë përshtypje që një gjë nuk e keni analizu, kur tham nuk e keni analizu, nuk po tham për ju opinioni publik, absolutisht, po. Ne a ditë kemi qenë 12 deputet në salë. E ke pas Gjavit Halitin i cili ka qëndru vazhdimisht për shkak të shëndetit, për shkak ka qëndru ullën. Hysen Berisha deri dikun ka qëndru ullën, se dhe a i ka disa probleme shëndetësot. Të tjertë kemi qenë aktiv në mbrojtje të kolegve tonë. Pse tham në mbrojtje? Sepse nuk e di a keni pa Armend Mujën, se si i kalon bankat e Kuvendit, do nuk shkën e mënyrë të regull për me i dalë mbrojtje kryeministrit që se prej kërkush kryeministrin. Në këni po që se kemi prej kryeministrin, kërkush.
Se kur kanë hunger ata grushtat me çe po keni çef me i thon kështu, kam ujt edhe kriminalisti. Grushta janë gondozan. Jo, jo, jo. Si jo çef, grushta, ai s'ka ti të buksa si grushta, është çep zdi ndryshe. Nëse ti pse nuk e goditi kërkush Albin Kurtin, foltore, pse? Pse se goditi kërkush Arben Vitin? Pse se goditi askush këtë ministrin e kulturës, Çekun? Pse nuk i goditi? Pse nuk u përfshin dhunat? Pra ishin të përfshin Hekurani, Bislimi? I pari, i cili e nëziti krejt këto, ishte Besnik Bislimi, që doli e shkyti fotografin dhe e goditi njërën ma brutale e kriminalet mëtshme, Mergim Lushtakun. Pastaj, momentin kur kthehet Mergim Lushtakun, mi u përgjigj Besnik Bislimit në reagimin e ti, këcen Hekurani, edhe Albulena Haxhiu përfshihet në. Mu vjen shumë mirë nga gjesti i Mergim Lushtakut në gjithë atë tension që e ka pas, mënyrën se si e mbron Albulenën. Dhe në asnjë formë dhe në asnjë rrethon nuk e shtyn as ajo e mbron nga turma e vetë vendosjes Albulenën. Mergimi e mbron që ajo mos përfshihet. Edhe pse ishte pa mundur në të lovin që u shkaktu. Por na kemi qenë 19 deputet i ndërru. 19 deputet me 100 vet jemi përballë. 100 vet i kemi pas. Komplet deputet e pushtetit, koalicionit, ministrat. Për herë të parë në historinë e kësaj qeverie i kemi pas komplet kabinetin e qeverisë prezent dhe aq më tepër i kemi pas edhe policinë. Unë jam shumë e lumtur që s'ka pas asnjë gërvishje të asnjë polici. Edhe pse tendenca, mënyrën se i kanë sjellë policinë në sallë, ata i kanë pru policinë që na mu konfrontu me policë. Se cilë, merë një këshyrë një ngjarët, këto që apo flasë, unë kam qef me full veç me pakte, veç këshyrë një, asë një policë nuk e ka gjaketën e njëjtë, njën e ka një gjaketë gjelbërt, njën e ka një të kuqe, njën e ka një të zezë, njën e ka një kremë. Nuk kemi ekspertë, të zëjfush, po ata janë regullat e tyre, po besoj se, ata janë, nuk kemi sigurim privat, kemi sigurim shtetror, unë e te edhim, ata... që 13 vite merrna me çështjet e sigurisë Kosovë. Komisionin për siguri, tash e drejtoj edhe Komisionin për inteligjencë. Dhe, unë e di sakt se cilat janë uniformat. Mënyrën se si kanë pru policinë ata, kjo të regon që ata kanë pas tendencë të na fusin neve në shërë me policinë. Unë jam shumë e lumtur që s'ka pas asnjë shtyrje gabim, asë gjë s'ka pas me policinë, sepse ata kanë do, kretë kjo dhe rëmuj, nuk është banë raport me opozitën. Kjo rëmuj është ba për mi hudhë mjegull qytetarëve të Republikës Kosovës për ikjen e tyre të tërpshme nga veriu i Kosovës. Këtu për të përbëllat, a bon më ndalë të ashtë të temat kryesore të kësoj. Kjo qeveri, Zonja Musliu, kjo qeveri në shkurtin e vitit tashmë i bon 30 të pljota. Do më thënë, viti tjetër do tjetë realisht vet elektoral, nëse gjithçka shkojnë si pas procedurave të rregullta dhe nuk kemi zgjedhje të mëhershme. Dhe ju e dini, nga historia, nga përvoja, viti fundit është kryesisht vetë që është me fitu ose që është me bëzë zgjedhje. Në anën tjetër, ka disa tematika shumë të rëndësishme, që ka përndonë në pjesën veriore. Pas taj zgjedhjet e mundshme lokale që mund të ndodhen në vjeshtë. Pas taj çështja e blokut opozitar mes Partisë Demokratike, Lidhës Demokratike dhe Aleancës e cila e ka nisë një emocion e që përthot dorën zama nuk kam mbështetje nga këto dy parti opozitore. Qështë jeni të e po qeverin kur ti gjatë kësoj periude? Ku sot jenë kritikat kryesore nga ana juaj si deputet e Partisë Demokratike? Nëse më lejohet me tri fjallë, me përshkru qeverin Kurti, isha përfshi skandal, korupcion, mashtrim. Do të flasë përse të dhe në fjallë nga një fjalli do të thamë. Kërë thashë skandal, është qeveria cila për gati 3 vjetë që po i mbush, kalon nga skandalin nga skandal. Një qeverie cila ka orë me dhunë në pushtet, të nëtonë me dhunë të mbaj pushtetin. Dukë ju referu edhe asaj që ka fole maherët, sepse ministrat e Albin Kurtit, që janë skandal në vete, në gjithdo seans kanë provoku deputetet dhe janë mundu që të andalin fjallin deputetet. Kemi rasin kur, për shambull, e kemi Albulena Haxhiun, ministre drejtësis, vjen kuvend dhe i thot deputetit ty du të me të anal fjallin me leqë.
Deputetit të zgjedhur. Nga ulësia kurrë e ministra. Deputetit të zgjedhur. Nga ulësia kurrë e ministra. Jo, merë dhe fjallin edhe në kulturë, do më thonë. Deputetit të zgjedhur me votën e lirë, demokratike, vjen ministrja e drejtësisë, e cila duhet kujdeset që të ketë rande ligjë, thotë ty duhet me ta nalë fjallin me ligjë deputetit. Mos folëm për ofendimet permanente që i kanë bo ndaj deputetit. Të këto tri pika, ne, skandal. Skandal, po, kjo është skandal është. E kjartë e kjartë. Anë përsh kjo skandal? Si pa që është, mirë. Po, skandal. Ta shku fjasim të skandalet. E kemi skandalin e, ose afera e Martin Berishaj. E kemi aferën e Nagib Krasniqit. E kemi aferën e Zejtinit, që i përthojnë, Zejtinit Depsi, që i përthojnë, po, e kemi aferën e vajit, e kemi aferën e autostradës ose rrugës për Gjilan, dhe më thonë, këto janë të gjitha... Dhe tash e grurit. Edhe grurit. E kemi këto, i përmena mega skandalet dhe mega aferat korruptive, se këto nuk më nëshmi cilësu vetë skandal, sepse skandalin maj madhë është skandalet që janë e aferën në... Skandalet më ndoja janë në sferën ndërkombëtare. Ju e keni pa çfarë dëmi, skandal ka bon, Donika Gërvalla në secilën paraqitje, Albin Kurti në secilën paraqitje në tapetin ndërkombëtar, Besnik Bystimi në secilën paraqitje në tapetin ndërkombëtar kanë bon skandale diplomatike e që Kosova po i vunë sot e ka me vujtë edhe 15 vjetë e ashme pasoja që i ka shkaku kjo qeveri. Kthehemi te këtu afera që i përmenda, që lidhen me pikën tonë të dytë korrupsioni. Dhe më thonë, i keti mbi 4 milion qeveria Republikës Kosovës i ka shpenzu, ka blej rrym për me zyres gen e cila u dhicet nga Martin Berisha, cila i ka zyrat në Beograd. Mbi 4 milion euro për një muaj. Dhe ju e dini shumë mirë që mos t'hin detaje me marë minutajën me elaboru komplet aferën e Martin Berishaj, sepse besojnë që opinioni tashmë e ka të kjartë këtë aferë. E ki për shembul 300.000 euro është bo pagesa në Poloni për me ble vaj, e vajës ka orë kur në Kosovë. Ato pare janë vjedhë nga Albin Kurti dhe qeveria ti. Mos usil tepsia diga. Diku në usil, po ku usil, ato din edhe du të në donë logari Albin Kurti. E ki autostradën e Gjilanit që përmenë, dhe për që di ministri Libur Naliu në konferencë për shtypë, gjithë pyetjet gazetarë, thëtë unë nuk e di, unë jam staf politik, unë e kam një kabinet që ato edhe nuk dim për që e ka atë kabinet, sepse komplet kabinetit ti... Ministri do është për me dit atë, ministra një kanë zhjetë për me dit, bravo. Ministri është për me marë vendime, nuk du të me thonë nuk e di ma ka bo dikush atje, jo. A dim se ka thonë a nuk e di, se ka marë lejnë prej Albin Kurti që ka me folë. Sepse problemi është... Po, zdo të thonë që ashtu pikujtë e me lejnë... Po jo, është malet me thonë zdi se sa mu përbol me pasojat e Albin Kurtit e dhe juna me hallit pasaj. Dëmonë, këtu janë probleme dhe skandale dhe korupcioni vazhdushëm. E ki aferën në thashtë, kekut me... Dhe këtë që tojnë lidhë me pikon tonë dhe tretë që kanë të bëjmë me mashtrimin. Qaj bjen kjo? Jo, mashtrimi o tjetër sen, thash. Mashtrimi vjen krejt edhe ma edhe... Dëmë thonë, është mashtrimi që ja ka bojtë qytetarëve të Republikës Kosovës. Albin Kurti, gjatë qëndrimit ti në opozit, i ka mashtru qytetarët të Republikës Kosovës, që kur do të vijen pushtet, do të qeveris me durë të pasra. Do të jetë kombëtar e patriot, nuk do të shkojnë bisedime pa kërku falje Serbia. Nuk do të shkojnë bisedime me Serbin pa i deklaru ku janë të zhdukur. Ta po, qashkesh nga kanë lëngë të atjerë që me nëzipin drejqim. Po në kujtua ta jo pamja jote më tala me të i thonë Albini që i kratë të Valdeni. Oke, dhe po. A din qka, këta jo 3 vjetë, po dhe 20 vjetë, ta kanë me posë luftën me neve. Kur thamë luftën, për foli për luftë politike. Pse? Pse me partin demokratike? Sepse ku do që të shkelin? Nga do që do të akthejnë kukën? Ku do që të shkojnë? Ta kanë më përbalë me projekte gjigante të Partisë Demokratike të Kosovës që i ka bënë këtë vend. Duke fillu nga shlirimi vendit, e që këta kanë komplekse për deficitet e tyre kombëtare, e mundohen me nëfshit patriot, e patriotizmi tyre... Jo, kësë mu i mishë bëfshin krejt, dhe shpo s'mu i përshin krejt, se ka njës aty që e regje në përmane, te regje au ka pjesë e këtyre pi fillimit e derin fond në qasë shlirimin e Kosovës. Kështu që jo për krejt, mu i me thonë, disa pi tyne. Këta komplekset i kanë për deficitet e tyre kombëtare. Dhe më prej shlirimit, të thash, këta kanë këtë problem. Pas taj, shpallin e pavarësis. Këta kanë problem, këta me mujt,
e zhbojnë pavarësinë e Kosovës, në honë kena shpodhëna. Dera historisë kombëtare është mbyllë, edhe një 100 vjetë nuk hapët, se një 100 vjetë a japë mundësinë historia me u dëshmu ty kombëtaresht e historisë. Dhe, Albin Kurti ka kalua tre, i ka ikë. Albin Kurti është duke humbë edhe trenin për të tregu institucionalist, për të bo institucione kredibile, qëndrushme, për ta dëshmu vetën si institucionalist, edhe këto e shkatëroj çdo institucion. 10 ministri i ndërum, 10 ministri i ki me ushtrues dhe tyre pas sekretar permanent. I ki 9 agjencione të rëndësishme në Kosovë, pa drejtora, i ki me ushtrues dhe tyre. Presionin mi administratën është i paparë. Unë e ku marrë që e vetë se kam qenë në argumente me punë, që kjo është e Komisionit Pavarur Mbik Qërës për shërbysit civil. Kjo është një statistikë që e keni në web faqe që e keni. Nuk e ku marrë në mënyrë të fshehur, nuk e ku marrë në mënyrë klandestine, e ku marrë në mënyrë zyrtare, e ku marrë në faqen e tyne që e kam publiku. Dhe e shihni, thotë, Këshilli Pavarur Mbik Qërës për shërbimin civil të Kosovës, në 6 mujorin e parë të vitit 2023, gjithësish, në periudhën 1 janar 30 qershor 2023, ka pranuar e regjistruar gjithsej 900 ankesa të shërbysve civil. A di që dhe më thonë kjo? Kjo dhe më thonë për ndjekje e shërbysve civil si kur në kohën e ish sistemin. Duke i bo presion, duke i shantazhu, duke i kërcnu me ato kabinetet militantët që e thëj ke Liburni, unë jam stafë politik, e kam që ato dikun një kabinet, e kabinetet e tyne nuk i kanë me punu edhe me që venin për para. E me këshillu ministrin, këta kanë punësune për kabinete militant të cilët detyren parsore, prej orës 8 me njëse, deri në 4 e kanë me i kërcnu punëtor të administratës, me i shantazhu ata, me ju bon presion, me i diferencu nga regjioni edhe politikesh, nga regjioni nga vim, po edhe politikesh, me i bo ata me i shu vendet e punës, që shumë prej tyre sot i kanë shu vendet e punës dhe janë duke kërku punë për Evropë, e duke prit viza në për ambasadat të shumë të atë Kosovës. Albin Kurti ka mashtru qytetarë të Republikës Kosovës në gjithdo fjallë. Aja ka shkatru besimin në gjithdo institucion sa ka qenë në pozitë. E ka, ju e dini shumë mirë, problemi është që aja po përbalët me vetë vetë. E tash, që tu po du me dollë se për nashkon kua, i kam dy pytje të fundit. Sepse nuk po më qef veç me kritika, po qka është e armja si pas për dëkës. Para se me shku të kjo, e përmende rasën e Dejona Mihalit, e di që i ke përmende disa herë, ma di një deklarat edhe në së fundi, kanë zi të reagime edhe ma shumë të mlo, ku ke kërku nga shteti, institucionet të sigurisë me verifiku punën e Dejona Mihalit në Kosovë. A më të shumë nga të regu pak ma detajet. Pse edhe që është puna e Dejona Mihalit? Publiku shumë nuk ka informata, kush është ajo dhe që ka vepron ajo? A më ndësh me ndo që atë informatë që e ke dhonë për neve? Dejona Mihajli është një e punësuar nga Albin Kurti, nuk e di nga kush paguhet e si paguhet, e cila qeveris me shtetin e Kosovës. Dejona Mihajli, po ja ka jep Albin Kurti këtë kompetencë. Përmita? Dejona Mihajli është ajo e cila komplet deputet e Levizjes vetë vendosje i ka në kontrol. Me përjashtim tashmë të Fatmirit dhe të Hakiut që s'janë më pjesë, dhe më thonë komplet deputet e vetë vendosjes a i ka në kontrol. Deputeti vetë vendosjes e merë komandën prej Dejona Mihajli se qka dhëtë me votu e qka nuk dhëtë me votu. Por nuk dhëtë që kjo është qëndrimi Dejona Mihajli. Kjo është qëndrimi Albin Kurtit. Albin Kurti ka instalu Dejona Mihajlin si instrument, dhe më thonë... So në mendova që Dejona është edhe përmi Albinin tash, dorën zamor. Më falë, kush e ka pru këtë Dejona Mihajlin Kosovë? E ka pru Zoti Kurti, për përsej. Sakt, tendenca e militantëve të vetëvendosjes për me shkëpu Dejona Mihajlin nga Albin Kurti është rrezikshme. Veç është ka që i fuqishma jo? Ka, ka që shumë fuqi ju, me ndonë e edhe në kuvend? Po, në momentin kur deputetit që i ka marrë 70.000 votën, do më nga qytetarë të Republikës Kosovës, nuk u zënë me pas qëndrim për asë një qështje, po ka me prit mesajin për Dejona Mihajli që shme votu, që ka dhe më thonë kjo? Kjo është më shumë se fuqi. Deputeti, i cili ka dalë e ka marrë votën e qytetarit, të Republikës Kosovës...
Më ranë. A, ta që nga mëjna me bo, nga mëjna me ironizu e me bo. Më sot shkër dhe vjenë. Problemi është që Dejona Mihajli është një instrument për mes të cilës Albin Kurti e shtrin diktaturën në institucionet Kosovës. Diktaturën? Absolutisht diktaturë. Qka është ajo kur ty nuk i len mediat mi për cilë seansat? Qka është ajo? Se harrum në skandalet që i përmenda përveç afera korruptive e keshpërdorimit dhe tyres, a ka skandal më të madh e tendencë të më të rrezikshme se sulmet që pju bohen media nga Albin Kurti. Më falë. Albin Kurti sa ka qenë në opozit, e ka shkatru besimin qytetar të Republikës Kosovës, e ka instalu një mos besim të këtë qytetar, me propagandën e ti që nuk dihet kush e ka sponsorizu, dhe më thonë, e ka instalu një mos besim të gjitha edhe në parlament, si ka besu parlamentit, qeveris, institucionet, kërkuj. Duke po Albin Kurti, që nga jashtë nuk pëmunet me i shkatru edhe policinë e forcat e sigurisë të Kosovës, a i po i shkatruan tani me pozitën e ti si kryeministë. Nga brenda. Nga brenda. Vetë fakti që ne i kemi një fond të sigurisë, i cili nuk dihet çka është, është një fantazmë. Nuk e din as kush qetë mjetë ato, as ku destinohen ato mjetë. A menani që duhet me qenë publike kjo, transparentasht kjo? Që, ta shumë për të bëjnë një kunder pyjtë. Jo, unë, do më dhe, a menani ju që duhet asaj, që për me dhonë përgjigja asaj, gjema një parlament, një qeverin bot, një qeverin bot, gjema, ku do, shtetë, po folim shtetë demokratike, gjithmonë ta kemi të kjo. Po, perëndimore. Demokratike, ku do? Sko në lindje shumë demokratike. Gjema një shtetë demokratik, ku qeveria menaxhon me buxhet që nuk kontrollohet prej parlamentit. Veç që të sa. E pse po e bëjnë këta çit punë? Çto nëse mund me pse janë të bëjnë çit punë? Hajde pse s'po bëjnë publike? Hajde gjojmë përgjigje. Hajde ta gjina bashk. Pse? Mas pari nuk dihet vetë vendosen kush e financon e kush e ka financuar. E dyta është shumë lehtë që përmes një fondi top sekret të pastrohen ato mjete të zyrtarizohen. Sëtë, kur thët Albin Kurti... Kjo është thirrje për organet e prokurorisë, institucionit... Absolutisht, po, unë vazhdimisht këmbo thirrje, unë këmbo thirrje vazhdimisht. Unë këmbo thirrje vazhdimisht prokuroria dhët me hetu fondin e sigurit... Bile, bile dhe fondin e pandemisë që ka opaj. Vjen, thët, unë këmdo kaq mjete për institucionit e sigurisë. I boj pytje parlamentare, jo, po direkt, seancë. I bëj pyetje Albin Kurtit, i nderuar, edhe Hekuran Muratit si Ministër i Financa. Në këtë bugjetin që keni nda për FSK-n, a janë të përfshira edhe mjetët e fondit dhe unë smarë përgjigje. Pse smarë përgjigje? Pse janë mjetët e dyshimta? Më falë, a prosperojmë na si shtetë në jesër antarësimin e NATO? A pranon NATO ushtri në organizatën e saj që janë të financuara me fondet të dyshimta? Trego ma. Shkurt, unë mendoj që jo. Dhe Albin Kurti është duke shkatru edhe forcën e sigurisë Kosovës. E fundit. Edhe policinë e Kosovës. E fundit, çka të gjitha këto konstatime tuaja si deputete? Si janë konstatime, janë fakte, unë plasë vetëm me fakte. Mirë, vetëm me mirë, ju është një nga ju perspektivë, unë po boj pytje, ju po përgjigjene. Edhe po komentojnë herë pasire. Po, ku paskoj, për me boj intervjistën ma interesant. E fundit, kuvendin në pushem, dere në shtator, kemi disa qëndrime politike sa i përket kërkesa specifike, sidomos të shtuara të reja përshkuare në zgjedhje të reja nacionale, mirë po, bëdorën zamo nuk ka blok opozitar me qëndrime unike. Me kritika në regull është, po qka hapat e veprimit konkret, sepse a do të me pas alternativë, zonja muslimo? Ju e dini, ku është alternativa dhe që është zgjidhja? E mira, e gjithat mirave është, që nuk po kërkon vetëm opozita zgjedhje, po po kërkojnë atë qytetarët e rande. Ata të cilët po balafaqohen çdo ditë me presionin, me padrejtësit, me shantazhin dhe me kesh qeverisjen e Albin Kurtit. Dhe kjo është e mira e tana të mira, kësha më thonë. Po është një shtu zonat. Sepse, jo, kjo është fantastike. Kur qytetari direkt kërkon zgjedhje, ne kemi shumë alet me plasu edhe idejtet tona. Si sot që ku fjasim ne? Vetë fakti, që sot, ku do që të me kanë do që të akosh, qoftë me furtarin, qoftë me
taksi që hyn, u thon. Taksi, qof me udhëtar në autobus, qof ka do që të shoft në kafe me kamarierat, me kanë do që të takosh, sot kërkojnë zgjedhje, kur po shkon kjo qeveri? Pyetja kryesore që është, kur po shkon kjo qeveri? E qysh, tani, qysh po, me shkon zgjedhje? Parlamenti i Republikës Kosovës, në prej që janë deputete, kur s'ka qenë më i degradum se sot? Mas pari po foli nga ana teknike, e që nuk është vetëm teknike, që 2 vjetë e gjysë, gati 3 vjetë po i banë, kësaj legislature, që nuk regjistrohet asë një votë se qysh po votohet. E kam prish teknike, me urdhër të Albin Kurtit, nuk funksionan teknike. Dhe që të a, sfiguron, a duke me figuru në administrat atje? Po që veç fakti po të të thamë, a e keni po Albin Kurti që është dele dhe monohet, me në shantazhu e keni votu këto, e keni votu ato, na i qëtë emnat. A ke po, vetë, hej, gjima në botë, një kryminister gjima në botë që dele ja hledzën emnat që është kanë votu deputet e legislaturat kalume. Po kjo është a keni mu bashku opozita për mocion? Qëto që përkërkan akëm, ja. Partia Demokratike do të bashkohet gjithmonë me qytetarët e Republikës Kosovës, që ky vend ta ketë një qeverisje të mirë, ky vend ketë një zhvillim ekonomik, ky vend ketë paqe edhe ketë qetësi. Se ju e dini numrat që janë ekzistuar në ky vend. Absolutisht e dimë që kemi numrat dhe ne, konform vedijes tonë dhe realitetit dhe fakteve argumenteve, ne jemi të vepru. Okay. Puna e Partisë Demokratike të Kosovës, deri me tani ka qenë, nxjerrja në pa e skandalit saj qeverie. Ne, dëgjo, mu nuk më befason e asë partinë demokratike nuk janë befasishme veprimet Albin Kurtit. Qofshin skandalet, qofshin aferat korruptive, qofshin gënjeshtrat dhe mashtrimet. Sepse, vetë fakti që Albin Kurti është katapultu si kryeministër i Kosovës, jo jashtë ledhshëm, kjo të regon shumë. Ai se ka pas të drejte me konkuru me marë votën e lirë qytetarëve, të edhe se ka pas probleme ligjore. Dhe mënyra se si këtu ka katapultu si kryeminister, kjo lënë shumë, ka vend shumë për me diskutu. Por, ne zbefasonë, ne njohëm shumë mirë. E jonja ka qenë, me kuptu qytetarë të Republikës Kosovës, kjo është qëllimi që po thuni sot. Domin që është ka shkaktuar ky vend, ky njeri i këtij vendi. Dhe, sot, ku do, hajde po dalim bashkë e bojmë një test. Me kanë do që takon kanë me bo pyetjen kur po shkojnë anë zgjedhje, dhe kjo është e mirë. Edhe në që sot përbëj që ty, kur po shkojnë anë zgjedhje, që tos për dina, alo? Në zgjedhje do të shkojmë momentin e parë që ne t'i kryojmë kushtet me rëzu qeverin, e kur normal janë disa hapa që do t'i kësaj përket mocionit e Ramush Haradina, që e përmenë disa herë, une e kam thonë dhe nuk është më e pa ditun. Unë halo atë mocion nuk e kom pa. Mu personalisht, ka fjallë pra, s'ka vepër. Personalisht, si deputete, mu s'mu ka ofru me nënshkru që atë mocion. Dhe për mu është... A kime nënshkru nëse të ofrot? Unë. A nënshkru nëse të ofrot? Unë, kure kam për një men. A nënshkru nëse të ofrot? Unë, kure kam për një men. Unë, kure kam për një men. A nënshkru? Unë, kure kam për një men. Unë që unë ata mas pari të afrojt ty këtu, letër në shumë, pas ta ju hi kameramonave, regjisë, renat e dire sot e madhe, dhe edhe Ramush Haradinaj, Ramush Haradinaj mundet më nëzirë me ato që ka full me liderët, por nuk ka full me asë një deputet. Dhe, Partia Demokratike nuk është parti komuniste. Partia Demokratike është parti demokratike. Nuk e kemi natë... Ketë demokratike i ka në Kosovë. Nuk e kemi... Ketë demokratike i ka. Jo, më qëpar demokratike për Levizja në vendosje. Qëpar demokracie ki... Qëpar demokracie ki në Levizja në vetë vendosje, kur deputeti me 70.000 vota nuk u zënë me që dorën me votu. Kur qohet... Aku zëronë, zë shikjo për këllit të deputet. Aku zëronë, dhe shikjo për këllit të deputet. Që po të argumentoj, a bën? Kumi veta dhe ata të tjere në intervjis. A bën me të argumentu? A mbyllë seonca në njërë arbitrare. Ska gudzu më arë vetë glau kërni ufca më mbyllë seonca në ka që Sarandën. A Sarandë alo se ka kry kohën e Leonis që ka linë që është bërë nënë, e që në Sarandë Bugujevcin më mbyllë seoncen. Dhe ju në Mihajl ju jepë urdhër deputetet vetë vendosjes me dalë prej salës. I ki 79 deputet të regjistruar, e presin në koridor, se ju ka dho urdhër dhe ju në më të rikë për seoncës, dhe vjen Sarandë, edhe thot, pa thonë, zakonirë se onësat e regu të thot, regjia i lutit në bjeri zilës që letë vinë deputet, se janë e përzyre në për kabinete. Ose, i thot, shefat grupë, ju lutem, thot, cilëni deputet letë vinë sal, a ditë s'ka pas thirje, a ditë dhe që ka thot dhe ju, e vetë nga thirje u honë dhe ju në mjohet, shënë se onësën.
30 deputet që ndalë, me 40 deputet, dhe më honë 39 deputet. Mos shumë shumë në lukurën e ty në nësë ashtu. Zonja Ganimete Muslio, falderit shumë për kohën edhe për i kena kalu limitet, të gjitha limitet e moshme të intervistës së sot me falderit shumë për kohën edhe për të gjitha këto deklarata, vlerësime, konstatime, argumentet juaja se ku jemi sot. Thash, unë flasë veç me fakt argumente. Kosova kur s'ka qenë maket, si në rrashin e mbranshëm, si të jashtëm, urdoj dhe shpresoj që shumë shpejt përfundoj kjo gjendje edhe kjo trajtimi Kosovës. 15 vjetë mas shpallis pavarësis, Kosova të përbalit me sankcione nga shtetet tona mike, këto se kam ndy kërkush. Falënderit shumë, shikoj ndëruar, ishim me Ganimete Musliu, deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, me cilën folëm natyrisht për zhvillimet e brendshme, për atë se ku është Kosova sot dhe si po qeveriset, mirë po edhe gjithashtu se cila është alternativa PDK-s. Shihemi në intervista të tjera të radhës.